Në çdo shishe Bavaria janë 7 breza mjeshtrash birre. Bavaria, Holland's Premium Beer. Në numrin e ri të revistës Psikologjia do të lexoni ENT Klinik në emër të së bukurës, ENT Klinik ORL dhe Kirurgjisë Estetike. Mjekët Julian Dervishaj dhe Bledi Nini janë ata që bëjnë të mundur korrigjimin e defekteve dhe anomalive në pamje, si pasojë e aksidenteve apo sëmundjeve të ndryshme. Pas mijëra ndërhyrjeve dhe orëve të tëra të kaluara në sallë, Doktor Juliani dhe Bledi janë një alternativë e shkëlqyer për të gjithë ata pacientë që duan të zgjidhin një problem dhe t'u bëhet realitet ëndrra për t'u ndjerë më të bukur. ENT Klinik është zgjidhja për të rritur vetëbesimin dhe për t'u dukur dhe ndjerë më mirë me veten. Këshilla dhe informacion i larmishëm për të gjithë ata që duan të bëjnë rimodelimin e hundës, veshëve apo pamjes. Një vëmendje e veçantë i kushtohet tonsilektomisë, bajameve dhe polipeve të hundës, mbi praktikat më të fundit botërore për përkujdesjen e tyre. ENT Klinik, për pacientë të bukur jashtë, por më së shumti të lumtur brenda. Në fokus, nga nëna te vajza për t'u ndjerë një femër e denjë. Edmond Tupja, miqësia, dashuria. Ikona e syzeve optike dhe ato të diellit i gjeni tek Optika Luani. Siluet, brendi austriak ia besoi Optika Luani ekskluzivitetin për Shqipërinë. Siluet është marka që i ka rezistuar kohërave, ku dhe sot vazhdon të jetë një zgjedhje primare nga klientët. Stil unik, materiale cilësore prej titani, transparencë në dukje. Bëjeni tuajën, vetëm tek Optika Luani. Optika Luani, zgjedhja juaj. Monika Lubonja, në rolin e ri si drejtoreshë marketingu në News 24. Të mos reshtësh së përpjekuri, sekreti i suksesit. Albana Daka, një histori suksesi në klinikën Fit Health. Si shpëtoi shëndetin 21 vjeçarja shkodrane falë programit të intolerancës ushqimore. Kantina Herta, Osmani Winery Maminas, ju sjell verën e rrushit nga vreshti në gotë. E përfaqësuar me disa varietete prej vitesh Kantina Herta dhe bukuroshja e Maminasit frekuentohet nga tregu gjerman dhe anglez. Marrëdhënia, dashuria kërkon përkushtim. Nuk dua një të dashur, por një mik të mirë. Benetton sjell risinë që kurrë nuk do ta kishit imagjinuar. Koleksionin e ri Pranverë Verë 2019 me çmime fantastike. Ndërsa për fëmijët e moshave nga 0 deri në 12 vjeç, Benetton Tirana organizon konkursin Miss dhe Mr Baby. Bëni tag foton me një veshje Benetton dhe publikojeni. Çmimet dhe surprizat ndahen në 1 qershor. Klinika më prestigjioze në Shqipëri, Perla Dent, ofron për ju gjithë gamën e shërbimeve dentare me cilësi e përkushtim. Tashmë ajo sjell për Shqipërinë ekskluzivitetin e firmës Aligner. Një risi e vënë në dispozicion për të gjithë pacientët që duan të drejtojnë dhëmbët në mënyrë të padukshme. Perla Dent, marka juaj në stomatologji. Mirëqenie, shtëpiza e lepurushave, një botë e vogël, por plot emocion dhe dashuri, një shtëpizë për të gjithë fëmijët dhe një qendër për të gjithë nxënësit parashkollorë dhe pas shkollës. Aktivitete dhe argëtim pa fund. Doktoresha Nita Marku, testi i intolerancës ushqimore në ADN dhe rëndësia e diagnostifikimit në kohë e diabetit, roli i testit epigjenetik dhe nutrigjenetikës, si çdo muaj këtë herë nga data 4 deri në 9 mars, vijnë në Tiranë doktorët italianë. Tri mënyra për të rilindur në pranverë. Mjekja ortodonte Ariola Cara, faseta dentare, trendi i estetikës, punime delikate me rezultate të mahnitshme. Lifestyle, Cakas Bakery, The Family Tradition. Përjetoni kënaqësinë e artit të gatimit, një festë shijesh për të gjitha shqisat. Cakas Bakery ofron shumë llojshmëri produktesh, pastiçeri me larmi pastash, torta me shije dhe forma të personalizuara, si dhe prodhime brumi me produkte të shëndetshme për familjen tuaj. Çakra Jonë, kuzhina që të shton jetën, i pari dhe i vetmi restorant indian në Shqipëri me receta unike, gjithçka gatuar në furrë balte. Çakra Jonë ofron shërbimin catering dhe delivery, si dhe organizime festive. Të martat në Çakra Jonë shoqërohen me një dhuratë speciale, vizatimin e duarve me hena. Parukeri Trendi, i jep nur bukurisë. Fibros Artist, Margarita Gjeçi sjell përvojën e saj 21 vjeçare në profesion, duke ndarë këtë angazhim falë gamës së produkteve unike Helen Stewart Milano. Mobileri Besho, dedikuar shtëpisë së ëndrrave, e vendosur në kilometrin e 4 të autostradës Durrës-Tiranë. Prej gati 25 vitesh, kjo kompani operon në treg duke përditësuar trendet dhe stilet nën ekskluzivitetin e 12 kompanive prestigjioze italiane, ndër to Arredo 3. Nga të arrestuarit e Ndër të tjera do të ndjekim. Ta kanë zhvilluar. Mendoj se shumë shqiptarë. A e dini se për çdo shërbim që do të merrni në Apcom, ju përfitoni dekoderin DVB T2 pa pagesë për të gjithë periudhën që abonoheni. S'ke ku gjen si Roali. Bli një merr tre. Sa me sa? Si që dëgjove, bli një merr tre. Ja po shtatë. Shkojmë. Hm. Shikoj sa e bukur është. I thanu! Shkojmë te tjetra. Zëre, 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 zëre! E zum? E shitur! Çfarë janë këto oferta kështu, moj? Bli një? Proshutë e pjekur EHV. E pjekur në avull dhe e përzgjedhur me kujdes nga pjesët më të mira të mishit, për të sjellë këtë produkt të çmuar në tavolinat tuaja. Proshutë e pjekur EHV. Zgjidhni cilësinë. Në fakt, nuk e kishim menduar kështu të ardhmen. Këto pajisje inteligjente, apo na bëjnë më të zgjuar? Më të afërt? A mund të bëjmë më mirë? Këta të rinj e dinë që po. Këta sapo bënë shokë të ngushtë. Gjyshja sapo mësoi puç, KLB. E tashmja mund të jetë fantastike në fund të fundit. Lidheni me një të tashme më të mirë. Protesta i dha një shuplakë qeverisë. Dhe për atë që bëre këtu, instinkti i parë që do të pusja një grusht. Ne kemi komandantin e Legjionit Nderit Shqipërisë, Edi Ramën. Unë vdes për të. Ky është bota. Se ato vezë vinin direkt nga Surreli. Shqipëria ka nevojë për Europën. L'Europa ha bisogno della Sicilia. I shtonim dhe atë analizën e drogës, t'ja masin njëherë, t'ja marrin atë analizën e gjakut. What the fuck? B, B, B. Ofendim më të madh nuk ka. Mua gjithmonë më sa të duke. Se realisht do bëhemi muhabet disko lajmesh. A mundet Do bëhemi muhabet disko lajmesh tani më? Kozi. Mm, leri furçë. Erion Veliaj mund mbjellë pemë sa të dojë, po një ditë Përjetoni stuhinë e ndjenjave. Shijoni Garofalo. Sot do të mësojmë si të shqiptojmë croissant. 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 Mais non! Croissant. Mon Dieu! Croissant. Croissant! Thuaj Belino. Croissanti ka vetëm një emër, Belino. Belino! Belino! Dhe për ta ndarë këtë shije fantastike me shokët e tu, mini croissant Belino me mbushje çokollate, qershi dhe milfej. Elka, cilësi pranë jush. Një ditë e re erdhi. Një ditë ku të gjithë ne shpresojmë për më të mirën. Investojmë për të ardhmen tonë. Punojmë me pasion. Lidhemi me njëri tjetrin. Një tjetër ditë, plot ëndrra. Me ju për 5400 ditë suksesi, premtuese për një të ardhme plot dritë. Banka Credins, çdo ditë pranë jush, për 15 vite. Po shikoni çdo ditë në ekran, të qeshur dhe të sigurt në vetvete. Por mos mendoni se për mua ka qenë e lehtë të jem këtu ku jam sot. Jam rritur vetëm nga nëna ime, e cila nuk ma kurseu kurrë mbështetjen e saj që unë të realizoja ëndrrën time më të madhe, të bëhesha një gazetare. Ndiqni ëndrrën tuaj, bëni që zëri juaj të dëgjohet, bëni që fjala juaj të ketë peshë, jo se e thatë bukur, po sepse ajo që ju po thoni ka një domethënie.